Konflikti krijuar mes ish lideri demokrat Sali Berisha dhe drejtuesit aktual të Selis Blu Lulzim Basha ka bërë që brenda së njëjtës subjekti politik të krijohen dy kampe, mes atyre që janë pozicionuar tashmë, shumë të tjerë kanë mbetur neutral, të paqartë ndoshta për atë se çfarë po ndodh, ose shpresojnë që ky konflikt do të shëshohet shpejt, mes të paqartëve që nuk diku të pozicionohet, ose të gjykoj për plasjen duket se shkrimtarja dhe deputeti Elbasanit, Flutura Açka, e pyetur nga Best Channel për qëndrimin e saj në zonjë Açka tha se ajo ende nuk e ka vendosur, dhe ndoshta i duhet pak më shumë kohë, por akademike është e sigurt për një gjë, se Shqipëria nuk e ka luksin të krijojë konflikt me SBA. Në fakt e përmbajtur nuk e di si në çfarë pikë vështrimi e shikoni ju, si e përshkruani këtë gjë, por si e komentoni ju, por ndoshta edhe për shkak të përvojës. Ja kam lënë të parëve në front në skalionin e parë atyre që kanë më shumë përvojë. Se do të nduhet, është vetëm disa javë, do të nduhet ndoshta edhe që të marrë më shumë kohë të kuptoj përmjedisin e cilin, e rinë e cilin jam. Për sa i takon konfortorës Berishës, unë nuk mund të gjykoj shumë, sepse më duket më shumë një, po them një betejë, s'po e quaj betejë, po them një konflikt që lindi nga një arsye që është ekstra politike, ekstra partisë demokratike. Do thot një gjë që një konflikt që na erdhi si nga jashtë. Edhe është një konflikt midis dy liderit historik, seniorit dhe liderit të ri, gjeniorit. Kështu që është një gjë që ishin punuar gati-gati, po them bazës, gati-gati edhe grupit parlamentar, edhe po them strukturave të Partisë Demokratike. Kështu që demokratët akoma nuk janë mësuar me këtë konflikt, do të duhet të mësohet derisa të shohin që a është i drejtë në gjitha, më akoma nuk kanë vendosur. Kështu që mes tyre jam dhe unë bashkë me këta në këtë konfuzionin, nëse është një konflikt i drejtë ose jo. Një gjë është e sigurt që ne nuk mund bëjmë dot konflikt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos Partia Demokratike, e cila pa më shtetin e ka qenë gjithmonë, do thotë në prapavijën e sa gjithmonë ka qenë kjo dashuri ndaj Amerikës. Pavarësisht konfliktit e egër në duke akuzave dhe kundër akuzave mes Berishës dhe Bashës, Açka pohon se Baza është bashkë, pavarësisht presionit për të pozicionuar. Duke qenë pranë Bazës shpreson dhe beson që lufta mes dy liderëve, atij historik dhe aktual, do të marrë zgjidhje pasi në të kundërtën, edhe ajo do të ndihej trishtuar. Normalisht asaj që mund duket konfliktit, ja, pa e përdorur këtë shprehje, po në fakt është diçka më pak se kaq. Është një parti që në bazën e saj është bashkë, do thotë, pavarësisht që janë të detyruar, duket sikur janë të detyruar për zgjedhjen midis Berishës dhe Bashës, kam përshtypjen që në esenc, në substancë, ata e kanë zgjedhur Partinë Demokratike. Kjo është shumë e sigurt që ata janë bashkë, të paktën me atë perceptim që kam unë, duke qenë shumë shpesh me Bazën. Personalisht nuk do të vitë mirë që Partia Demokratike të ndodhte në një skizm për shkak të kësaj gjëje, dhe nuk e shoh si një luftë gjelësh, po e shoh si një gjë që do të vinë një moment do të përçiptohet dhe ndoshta edhe zoti Berisha dhe zoti Basha do ta gjejnë një, po them, një zgjidhje mes tyre, në mos pastaj do të isha shumë e trishtuar të shija një konflikt të kësaj natyre. Këto deklarata shkrimtarja rebele, e cila edhe kur ju afrua politikës premtoi se do të ishte e tillë, i dha nga qyteti Elbasanit, në kuadër të një aktiviteti sensibilizues për kancerin e gjirit.